Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në Money Report, unë jam Genta Dobra. Para se të kalojmë tek zhvillimet kryesore nga ekonomia, shohim shkurtimisht edhe zhvillimet të tjera të rëndësishme deri më tani. Ndëroi jetë në moshën 55 vjeçare, gazetari kronikës së Zez, Zamir Dule. Ai u nda nga jeta pas një operacioni që kreu pak kohë më parë në zemër. Dule ka qenë deri në vitin 1997, gazetari gazetës Koha Jonë, ku punoj me përkushtim dhe guxim për të denoncuar. U tërhoq nga profesioni, pasi u dhunua barbarisht nga policia e shtetit të drejtuar nga Sali Berisha në marsin e vitit 1997. Një zjarr masiv ka përfshirë një godinë të vjetër në qytetin e Sarandës. Ndërtesa në qendër të qytetit njihet si Bar Lulishtja, një prej bareve historike të Sarandës në kohën e komunizmit. Flakët kanë djegur pjesën e çatisë së ndërtesës dhe u përhapën me shpejtësi, duke rrezikuar totalisht atë. Sipas e zjarrit, nuk ka pasur persona të lënduar, pasi në ambientet e saj nuk ndodhej asnjë person. Pas ndërhyrjes së zjarfikës dhe flakët janë neutralizuar, ndërkohë vion hetimi për zbardhjen e shkaqeve të zjarrit. Problemi i mbetjeve në parkun kombëtar të Thethit do të marrë zgjidhje. Kryetari i Bashkisë së Shkodër, Benet Beci, kërkoi më shumë bashkëpunim nga pronarët e bujtinave, ndërsa premtoi pastrimin e zonës. Këta të fundit kërkuan shtim të koshave të mbeturinave dhe pastrim më të shpesht të tyre. Mirë shojmë me gjërësi zhvillimet nga ekonomia, 6 kompani janë përzgjedhur duke kaluar fazën e parë për ofrimin e shërbimeve të konsulencës për rehabilitimin e ndërtimin të linjës hekurudhore Vor Hani Holti si pas Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim. Linja hekurudhore lidh Shqiprin me Malin e Zi dhe vlera e projektit arrin në 356 milion euro. Pak kohë më parë, qeveria nënshkroi edhe marrëveshjen e radhës me Bankën Europiane të investimeve, që është dhe një nga bashkëfinancuesit e këtij projekti. Avancon puna për projektin e hekurudhës Vor Hani Hotit. 6 kompani kanë kaluar fazën e parë të prokurimit për përgatitjen e projektit. Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim ka bërë me dije në faqen e saj se bëhet fjalë për 3 kompani italiane, një kompani turke, një kompani nga Danimarka dhe një tjetër nga Greqia. Të 6 kompani tashmë do të vijojnë konkurimi në fazën e 2 të procedurës së prokurimit. Rreth 100 milion euro janë hua nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim për realizimin e këtij projekti, si dhe pjesa e mbetur do të financohet në formë granti nga Korniza për Investime të Ballkanit Perëndimor. Rreth 100 milion euro janë hua nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim për realizimin e këtij projekti, si dhe pjesa e mbetur do të financohet në formë granti nga Korniza për Investime në Ballkanin Perëndimor në vlerën e 160 milion eurove. Vetëm pak ditë më parë, qeveria nënshkroi edhe një marrëveshje me vlerë 100 milion euro me Bankën Europiane të Investimeve për ndërtimin e linjës hekurudhore Vor Hani Hotit, si një nga bashkëfinancuesit e këtij projekti, i cili ka një vlerë totale prej 356 milion eurosh. Linja hekurudhore me gjatësi rreth 120 km lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Hekurudha Vor Hani Hotit është pjesë e rrjetit transeuropian të transportit të Bashkimit Evropian, që përfshin hekurudhat, rrugët ujore të brendshme, rrugët e transportit detar dhe rrugët për të lidhur qendrat urbane, portet, aeroportet dhe terminalet. Autoritetet e Bashkimit Evropian vunë në pranga 22 persona në disa shtete të Unionit pasi kishin abuzuar me fondet e COVID-19, ndërko policia financiare sekuestroi dhe 600 milion euro, vila luksoze si dhe bijuteri. Në një operacion të udhëhequr nga autoritetet e larta të Bashkimit Evropian janë arrestuar 22 persona dhe janë sekuestruar më shumë se 600 milion euro. Ndërsa hetojnë mashtrimin e dyshuar që përfshin 800 miliard euro nga fondet e BE-s për rimëkëmbjen pas COVID. Në një deklarat, zyra e prokurorit publik evropian njoftoi se arrestimet u kryen në Itali, Austri, Rumani dhe Slovaki, si rezultati një hetimi ndaj një rrjeti të dyshuar kriminal që mendohet se ka marrë fondet. Organizata kriminale dyshohet se ka përfituar me anë të mashtrimit 600 milion euro nga qendra e rimëkëmbjes dhe rezistencës së BE-s për Italinë. Ta zyra e prokurorit publik evropian me qendër në Luksemburg. Pas një hetimi nga prokurori i BE-s, 8 persona u vendosën në arrest me burg, 14 në arrest shtëpia
dhe dy të tjerëve ju ndalua ushtrimi profesionit. Policia financiare italiane tha se kishte sekuestruar Lamborghini, Porsche, Rolex, bijuteri, kriptovaluta, vila luksoze dhe sende të tjera, gjatë dhjetra bastisjeve në shtëpi dhe zyra. Zyra e prokurorit publik europian tha se një organizat kriminale dyshohet se ka drejtuar një skem mashtrimi midis 2021 dhe 2023 për të përfituar paketat e rimëkëmbjes së Italisë. Në vitin 2021, grupi aplikoi për të marrë shumën me pretendimin se do të mbështeste kompanitë vogla dhe të mesme, por më vonë përgatiti bilanc të rëm për të treguar se kompanitë ishin aktive dhe fitimprurëse, gjë që nuk rezultoi e vërtet. Pasi mori rreth 600 milion euro në fonde nga plani i kombëtar italian i rimëkëmbjes dhe rezistencës, grupi i transferoi fondet në llogaritë tyre bankare në Austri, Rumani dhe Slovaki. Zyra e prokurorit pretendoi se grupi i përdorte kriptomoneda, inteligjencë artificiale dhe server cloud për të kryer dhe fshehur mashtrimin. Ky rast ngre shqetësimet rreth keq përdorimit të fondit të rimëkëmbjes prej 800 miliard euro të BE-s për të ndihmuar në ringjalljen e ekonomisë. Italia ishte përfituesi më i madh i fondit, prej më shumë se 194 miliard euro. Shtetet e Bashkuara janë përpjekur gjithashtu të godasin mashtrimin e supozuar që përfshin burimet e ndihmës për COVID-19. Mirë po ndiqni Money Report, tashmë prej pak ditësh ka hyrë në fuqi ligji për llogaritë bazike të pagesave, çka do të thotë llogari bankare pa kosto, bëhet fjalë për përfituesi si pensionist, student apo kategori në nevojë që mund të kenë një llogari bankare pa kosto. Do të ndjekim në vijim edhe një intervistë me zotin Denis Derada, drejtori i mbikëqyrjes financiare pranë Bankës së Shqipërisë, i cili shpjegon konkretisht dhe përfitimet që ka dhe çfarë synohet përmes kësaj nisme. Së pari faleminderit për interesimin tuaj. Ajo që duhet sqaruar që në fillim është që objekti këtij ligji janë bankat. Pra ky ligj detyron bankat që të hapin llogari pa kosto për të gjitha ushtresat popullsisë që deri më sot nuk e kanë një llogari bankare. Ligji në radhë parë duhet thënë që është një parafrim i legjislacionit evropian, pasi parafron direktivën e llogarisë bazike dhe është pjesë përbërëse gjithë fushatës Bankës Shqipërisë dhe institucionet dhe tjera në lidhje me përfshirje në popullësisë në sistemin financiar dhe me edukimin financiar. Kështu që në këtë kuadër ne detyrojmë bankat që të hapin llogari me kosto zero, qoftë për hapjen e saj, qoftë për mirëmbajtjen e saj, për të gjitha ato shtresa popullësie të cilat nuk e kanë pasur këtë llogari deri më sot, ku sigurisht përfshihen radhë par pensionistët, masa më e madhe e kësaj shtresës së popullsisë, por edhe të gjitha shtresat e tjera të marginalizuara, duke përfshirë këtu të gjitha ato shtresat e popullsisë që marrin ndihmë sociale, studentët, të rinjtë në përgjithësi, qofshin këta dhe jo student, deri në pikën ku ne kemi përfshirë në ligj edhe të gjithë të huajt që kanë marrë statusin e refugjatit në Shqipëri. Pra edhe për to është e mundur sot që të hapin një llogari bankare pranë çdo banke dhe të përfitojnë nga shërbimet financiare që mund të ofrohen nga kjo llogari. Sigurisht që edhe nga emri i ligjit kuptohet që këto llogari do të japin mundësinë e përdorimit të shërbimeve bazike, pra transferta, pagesa utilitare, mbushja me fonde, tërheqja e fondeve dhe pastaj për çdo lloj veprimi tjetër i cili do të jetë i nevojshëm, ndoshta do duhet që të kalohet një shkallë më lart në një llogari normale, por këto veprime bazike të cilat konsiderohen si të nevojshme për të kryer nëpërmjet sistemit financiar, sigurisht që do të realizohen pa patur kosto. I vetmi rast ku parashikohet që do të ketë kosto do të jetë përdorimi i kartave në banka të ndryshme nga ato të cilat e kanë lëshuar apo transfertave me jashtë. Për çdo lloj tjetër transaksioni do të jetë pa kosto. Gjithashtu edhe në momentet që do të përcaktohet, do të ketë nevojë për kosto, kjo do të jetë shumë më ulët se sa kostoja e transaksioneve normale që ndodhin sot në bankë. Ajo që mund të them është që edhe në rast se ne kemi një pjesë të pensionistëve që sot e marrin pensionin në bankë, nëpërmjet llogarive që konsiderohen si normale, si llogaritë e çdo konsumatori tjetër,
por edhe këta pensionist do të kenë mundësin që të mbyllin logarit ekzistuese dhe të hapin të tjera logari me shërbime bazike për të mos pasur ato kosto minimale që sot i kanë. Numri pensionistëve apo i të gjithë atyre që marrin ndihmë sociale është rreth 730.000. Nga kjo mas, vetëm 70.000 nga këta e marrin format e pensionit, qofshin pension apo ndihmë sociale, nëpërmjet bankës. E gjithë pjesa tjetër, prej 660.000 konsumatorësh nuk e kanë këtë mundësi. Kështu që ky ligj i ndihmon këta konsumatorë që të kenë mundësin të marrin pensionin e tyre apo ndihmën sociale përmes bankës. Nuk i detyron. Jep këtë mundësi. Pra ne detyrojmë bankat. Pastaj konsumatori për t'u afruar tek bankat sigurisht që është zgjedhja e tyre, por është një rrugë më shumë, është një mundësi më shumë, pasi në qovë se ata janë kufizuar nga fakti që logarit pranë bankës mund t'jenë me kosto, mund të kenë ullje të masës e tyre të pensionit, sigurisht që me këtë ligjë kjo nuk është më e vërtet, dhe ato kanë të gjithë mundësit për të hapur një llogari bankare duke mos pasur asnjë lloj kostoje. Nëse ju kujtohet 10-12 vjet më parë kur u vendos nga qeveria e tërëshme që pagat të merreshin në bank, patim të njëjtin reagim. Edhe atëherë mendonim që shqiptarët nuk do të ishin aq të edukuar financiarisht sa të paraqiteshin pranë bankës për të marrë pagat e tyre. Por sot kemi një situatë krejtësisht tjetër. Sot të gjitha pagat merren pranë bankave. Gjithkusht që ka një pagë, ditë përdori kartën e kreditit, ditë menaxhoi fondet e tij, qoftë edhe online apo nëpërmjet mundësive që ofrojnë bankat sot. Kështu që ndoshta momenti i parë mund të jetë i vështirë, por besoj se ky ligj është një ligj afatgjatë, i cili mundson të gjitha shtresat e popullsisë që nuk e kanë patur marrëdhënien me bankën diçka të tyre, ta bëjnë tashmë. Kështu që edhe në qoftë se momenti i parë do duket sikur ligji nuk do të jetë funksional apo këto shtresa popullsie që po flasim nuk do të ofrohen pranë bankës, patjetër që në të ardhmen kjo do të ndodhë dhe do të jetë diçka që do të jetë në përfitim të këtyre shtresave. Mirë ndoqëm zotin Denis Derale, drejtori mbikëqyrës pranë Bankës së Shqipërisë, ku sqaroi edhe një herë gjitha përfitimet që ka vënja në zbatim e kësaj nisme, pra llogari bankare pa kosto për pensionistë, studentët, por dhe kategoritë të tjera në nevojë. Ne këtu kemi ardhur në fund të Money Report edhe për sot. Zhvillimet të tjera i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare abcnews.al, se dhe mund të informoheni po ashtu në korale në valet e radios në frekuencë 105 FM. Faleminderit shumë për vëmendjen, bashkëndajmë këtu.